Të dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish. Sot në lëndën e gjuhës shqipe do të mësojmë një tregim, Ani tregon një përradh. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Gjuha Shqipe, 2B, faqe 144-145. Çka është libri? Libri është burim i dijes. Kush i shkruan librat? Mundohuni të përgjigjeni kësaj pyetje. Librat i shkruajnë autorët. Çfarë lloje librash për fëmijë kemi? Kemi libra me përralla, poezi, prozë, romane e të tjerë. Kur ne lexojmë librat, pasurohet fjalori ynë, ushqehet mendja jonë me informata të reja, pasurohet imagjinata jonë e të tjerë. Libra me përralla. Unë tani do të paraqes disa përralla, të cilat po besoj se i keni lexuar apo i keni parë nëpërmjet televizionit, Kësul Kuqja, Luani dhe Miu. Përallat kanë shumë personazhe. Kanë personazhe kryesore, por kanë edhe personazhe ndihmëse që i ndihmojnë zakonisht personazhit kryesor për të arritur qëllimin. Përallat dhe tregimet e shumta nga një herë, kur tregohen do një ngjarje, ato zmadhohen, hiperbolizohen, tregohen metaforat e ndryshme. Personazhet në librat me përralla zakonisht janë pozitiv, por ka dhe personazhe negativ. Pozitiv janë ata që luftojnë shumë, që përpiqen të arrijnë rezultatet e tyre, të mbërrijnë në lumturinë e tyre. Kurse, personazhet negativ janë ata të cilët i ndalojnë në veprimtari apo i pengojnë ata. Po Pinokun e keni lexuar ju? Po besoj që e keni lexuar apo e keni parë si film në televizion. Po Pinoku është personazh fantastik apo real? Çka mendoni ju? Pinoku është personazh fantastik. Është një lodër prej druri, e cila sa herë që gënjen, i rritet hunda. Pra është personazh fantastik e jo personazh real. Pyetje për ju. A i keni treguar ndonjëherë vëllait, motrës, nënës apo babait ndonjë përall? Po besoj që i keni treguar. Po çfarë përall i keni treguar atyre? A kanë qenë të kënaqur me përallën që ti u a ke treguar? Po besoj që kanë qenë të kënaqur. Këtu, në tregimin tani që ne do t'a lexojmë, janë paraqitur dy personazh, Miri dhe Ani, vëlla e motër. Një dit, Ani i thatë vllajt të vogël. Miri më tregon një përall. Përallat të kam treguar plot mojani, ju përgjigj Miri. Pa provoje të tregosh ti tani? Anit ju bë qefi dhe pranoj me gëzim. Të shohim tani se si Ani ka treguar përallën Mirit dhe a i ka thënë fjallët që i ka treguar, a i ka thënë drejt apo gabim. Hapeni librin, faqe 144, apo më përcilni mua përmes ekranit. Na ishte një herë një këndes i madh. I madh, aqësaj që hëngrën për vitin e ri. Miri ngriti vetullat dhe mblodhi buzët. Gjeldeti thuaj, jo këndes, e ndërpreu ai Anin. Pse të them gjeldeti? Më bukur është këndes. Si të duash? Unë po dëgjoj, vazhdo. Shikojmë tani. Në këtë paragraf është paraqitur dialogu në mes të Mirit dhe Anit, do me thanë motër dhe vëlla. Ani filloi të tregoj një përall,
për një këndes. E dini ju çka është këndesi? Këndesit i themi shpesh edhe gjel. Ajo filloj të tregoj diçka apo një përall për këndesin. Të shohim tani se si do të vazhdoj përallën ani. Këtë këndes e quanin kuqalash. Kuqalashi kishte një palë mustaqe të gjata dhe pupla kaqurela. Një dit, a i vendosi të ndërtoj një qerdhe për të ngrohur vezët. Prandaj po kërkon të një vend të ngrot. Qoj kokën dhe pa një retë bardh atje pran djelit. O, sa u gëzua! Guak, guak, guak! E gjeta vendin, thiri kuqalashi duke vën buzën në gaz. Fluturoj për mbire dhe ndërtoj qerdhen me laq, tulla e trarë. Pastaj i la vezët në djel deri sa ungrohen. U kollit pak. Mori një vez dhe e përpoqi tek një gur, që qëndronte si për res së bardh. Veza u qo dhe nga jo doli një harabel i vockël. Kuqalashi i theu të gjitha vezët dhe qerdhja u mbush plot me harabela. Ata qanin se deshën të hanin. Fëmi, a e kuptuat këtë pjesë, këtë paragraf që tregojani? A kishte gabime këtu dikund? Apo kishte ndonjë fjalë që për juve ishte e panjohur? Shikojmë fjalën laç, a e kuptuat? Laç është lëndë ndërtimi me rërë e me gëlqere që përdoret për të ndërtuar ndonjë shtëpi. Tulla janë ato që janë në formë të kuboidit dhe vendosen për të ndërtuar mure. Trarët janë drurët e gjatë dhe të trash që përdoren në ndërtim. Po tani, a e kuptuat këtë paragrafin se çfarë tha ani? Ajo bëri disa nga tresa, por do i shohim pastaj. Vazhdojmë tani me paragrafin tjetër. Tani do t'ju sjell qumësht, u aktheu kuqalashi atyre. Harabelave u ndritën syt nga gëzimi. Njerit harabel nuk i pëlqeu qumështi, se kishte shumë ajkë. Kuqalashi e këshillonte, por harabeli i vogël nuk i bindej. Ndaj, vlezrit e ti u rritën e u bën këndesa, kurse a i mbeti i vockël. Ka që ishte për alla, tha ani. Miri, ja shkrepi së qeshurit. Përse qesh, e pyeti motra e habitur. Për alla jote kishte gabime. Gabime? Kush tha? Pa më thuaj një gabim. Po si, sa të duash? E para, këndesi nuk ka mustaqe. E dyta, vazhdoj mirë më tutje. Por, të dashur fëmi, e janë i të gjejmë gabimet që bëri ani kur tregoj prallën e vetë. Ajo nuk do të zemrohet. Ne tani marim një paragraf ku kishte bërë gabime ani. Shikojmë tani, çfarë gabime kishte bërë ani? Ani kishte thënë që këndesi apo kuqalashi kishte një palë mustaqe të gjata. A kanë mustaqe, këndesat apo gjelat? Jo, po pupla kaqurela? A kanë këndesat? Nuk kanë. Këndesi a bën guak, guak, guak? A bën kështu këndesi? Jo, këndesi bën kikiriku, ju lumt. Kurse guak, guak bën bretkosa. Fluturoj mbire dhe ndërtoj qerdhen me laq. A mund të fluturoj këndesi dhe të shkoj deri tek ret lart dhe të ndërtoj qerdhen me laq, tulla e me trar? Për mbire, a mund të ndërtoj? Jo, pra. Pasta i la vezën në djel deri sa ungrohan.
A duhet i lën vezët në diell derisa të ngrohen apo çka mendoni? Pula duhet të ulet mbi vezë derisa ato të ngrohen dhe pastaj të dalin zosht e vegjël të pulës. E jo, t'i lëm si kur këndezi, këtu që thot në prallën e anit, që i ka lën vezët në diell dhe derisa u ngrohen i la aty. U kollit pak, gëm, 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 si kur njeri, a mund të kollitet këndezi? Jo. Dhe një vez e përpoqit tek një gur që qëndron të si për res së bardh. A ka gur si për res për mbire? Jo, pra. Dhe nga vezët doli një harabeli vockël, apo doli një trumcak, a mund të del nga veja e pulës një harabel? Jo, pra, dalin zogjët e pulës, edhe këtu ishte gabimi anit. Pra, këto gabime i bëri ani, shikojmë tani paragrafin tjetër. Vëlezrit e ti u rritën e u bën këndesa, do me thanë, këtu paraqitet në një fjali, ndaj, vëlezrit e ti u rritën e u bën këndesa, si mund të bën tani këndesa nga harabelat dhe të bën pastaj këndes? A mund të ndodhë kjo? Jo, pra. Pralla e anit, pra kishte shumë gabime dhe ne i gjetëm gabimet e anit. Vazhdojmë tani me ushtrimin që është në faqen 145. Të shikojmë se cilat janë personazhet e tregimit. Personazhet e këtij tregimi janë Miri dhe Ani. Çfarë donte të tregonte Ani? Ani donte të tregonte një përall. Po pse qeshi Miri me të? Çka mendoni? Pse qeshi Miri me Anin? Miri qeshi me Anin sepse përalla e saj kishte shumë gabime. Cila është pjesa që të ka pëlqyer më shumë? Shkruaje më poshtë. Ju pra, në detyrën e katërt duhet të shkruani se cila është pjesa që ju ka pëlqyer më shumë. A të pëlqejnë prallat? Trego për to. Cili është personazhi yt i dashur? Ua tregon antarëve të familjes. Për detyrë shtëpie. Ju do të nënvizoni gabimet e anit, do t'i shkruani sakt në kutizën e më poshtme. Detyrat e shtëpisë duhet të dërgohen në mënyrë elektronike te mësuesja e klasës. Miru pafshim!